Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Do t'jemi edhe sot deri në orën 12 bashkë për të cilë të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Do t'a nisim me njerë me Kosovën. Kam kënaqësi të kemi një lidhje direkte nga Kosova të oricielin e njohur Arjani Slavniku. Zoti Slavniku, për shëndetje. Mirëmëngjesi, për shëndetje. Mirëmëngjes. Do doja një koment tuaj në lidhje me situatën në veri të Kosovës. Çfarë po ndodh në veri të Kosovës dhe pse është kthyer kjo zonë në një moll sherri, le të themi, ndërmjet qeverisë Kurti dhe ndërkombëtarëve? Pa përfshirë Serbinë, sepse gjithmonë situatat kanë qenë të tensionuara dhe marrëdhëniet të jetë tensionuara. Në fakt, veri i Kosovës, moll sherri ka qenë që nga pas lufta e Këndej, si pasoj dhe shkak i ndarjes të pjesës, asaj pjesë të Kosovës nga vetë ish presidenti Thaçi dhe ish krye parlamentari Katri Veseli së bashku me agenturat e Francës dhe këforin francez. Pra, ata ishin nismëtarët apo sebepët që shqiptarët të mos lejohen matan lumit liber, matan urës, e cila po pritet tani më të hapet, që të dalin matan dhe ajo pjesë mandej u enklavizua dhe u përdor si mjet edhe politik, edhe ushtarak, edhe militanteks, por edhe mafios për shpëlarjen e parave të pista për prodhimin e monedave digitale në formë ilegale, por edhe për prodhimin e narkotikve si marihuanë dhe kanabis në për mini fabrikat e vogla të cilet i kishin pas dërtuar bi 71 copje. Qeveria Kurti po tenton që të kthej legitimitetin në atë zonë, por këto veprime po shoqërohen me reagime të shumta sidomos nga ndërkombëtarët. Madje kanë arritur edhe në deklarata teje të forta duke thënë se Kosova rrezikon të mbetet vetëm pa aleat nëse vazhdon të veproj pa u konsultuar me ne. Në fakt kryeministri Kurti nuk po tenton, por ai duket se atë çfarë ka në mendje po e realizon në teren. Bandat kriminale serbe dhe terroristët i kën gaty, si janë ma. Ata tentuan të futen dhe të legjitimojnë vetë vetën edhe njëherë përmes sulmit në Banjska, nuk ju dhesi kjo formë e imponimit. Shkatroi të gjitha këto fabrikat e vogla të kanabisit, mbylli postat ilegale të Serbisë, largoi dinarin dhe vitalizoi euron edhe në për enklavën e Veriut. Ktheu gjyqësorin dhe policin në për të gjitha lagjet dhe rrugët ku edhe vetë qytetarët e serb dhe jo serb atje ishin të terrorizuar edhe nga policia vetë e kontroluar nga Serbia, por edhe nga grupet kriminalë. Pra sot kemi një qetësi absolute atje, pa ndonjë telashe ku njerëzit vazhdojnë jetën e tyre të rehatshme, ata që dojnë të jetojnë rehatshme. Po kërcënimi serb vijon gjithsesi, zoti Slavniku. Gjithsesi po, përderisa kur kemi fjalën për ndërkombëtarët, ndërkombëtarët janë diplomatë dhe diplomatët asnjëherë nuk e flasin atë që e mendojnë ose që e veprojnë. Pra, si po veprojnë në këtë mënyrë? Komunikimi i kësaj mënyre është që të ulin gjakrat në Serbi, pra të marrin një balancim. Kurti i ka dhënë dritë të gjelbër të veprojë në veri, derisa në anën tjetër këta marrin një gjuhë të ashpër kishin nga ndaj qeverisë Kurti dhe Kurtit, por asnjë sankcion dhe asnjë ndëshkim dhe asnjë dënim ndërkombëtar nuk ka ndaj qeverisë Kurti apo veprimeve të tij. Çfarë pritet të ndodhë në atë zonë? Pritet të ndodhë vjeshta kosovare. Ne jemi afër një tentimi për një konflikt të cilin e kemi paralajmëruar që shmoti ku.
E kemë paralajmëruar 10 ditë para se të ndodhë dhe Banjska, pas taj ndodhë i Banjska. Kjo vjeshtë dhe kjo dimër do tjetë një kohë kur do të ndizën motorët e konfliktit. Rajonal, ne patëm vizita të pa precedan, 20 sa vite nuk ka ndodhë që në Kosovë të vjen dikush pa paralajmëri. Si që ndodhë me kreun e qijës, pa. I njëti shkoj edhe në Bosnjë e Hercegovinë, takoj edhe Republika Srpska në atje Dodikon, Vučićin. Edhe në Kosovë, por në Kosovë ishte një vizit e veçantë, sepse kreu i Cijas u desh që 24 orë të pres kryeministin Kurti deri sa të kthehej nga SHVA, sepse gjindej në SHVA, deri sa të tjerët e pritën kreu në Cijas të vi aty. Pra, ishte një... Cilat ishin mesajet dhe qëfar nën kuptoni me vjeshtën kosovare, Zotë Islamniku? Zë Fjori, nëse i këthemi retrospektives dhe i ndjekim vizitat e kreu të Cijas në për Evropë, apo edhe në botë, 2 muaj para ofenzivës së madhe ruse në Ukrajinë, a i vizitoj Ukrajinën dhe takoj Zelenski. Pra, 2 muaj para se të ndote ofenziva ruse. Dhe këto vizita jënë paralajmërime për një diçka të madhe, sepse kreu i Cijas të vije personalisht të aji dhe të mos ketë asë një prononcim zyrtar në nënkumpton se ka një lajmë të madhe të cilin lajmë ka doshur që ta delegoj apo ta jap personalisht aji vetë dhe të marë mendime nga pala tjetër pa ndërmjetësim pro. Dhe kjo nënkupton se është tema është te jetë sensitive. Për vetë faktin që ka orë vetë kreu i Cijas dhe jo ndo një përfacuës më i ullit me gradë mbrenda Cijas. Kujti intereson në një konflikt në Kosovë edhe në rajon, pra në Balkan? Është direkt investimi Rusis? Apo Serbia po e përdor këtë situatë, pra po përdor luftën në Ukrajinë për të ushtruar një lloj presioni ndaj perëndimit për përfitime financiare, ka thënë, për të bërë biznes. Realisht që nga dita e parë Vučići, është duke luajtur lojën perfekte me perëndimin dhe në tëm të interesave të Rusisë. Fabrika e Kragujevcit, Zastava, është fabrika e cila në 3 turne për 2 vite është duke produar armatim për Ukrajinës. Kjo është në dëmë të Rusisë. Të gjitha koncesionet, nëse guzëm të temi ashtu, me Kosovën, Vučići i ka dëgjuar këshillat e perëndimit. A i e ka Tony Blair, ish kryeministrin britanik, në kohën e bombardimit të Serbis, apo Jugoslavis, atëhershme, a i e ka sot këshiltar të parë. Është Christopher Hill, ambasadori Amerikan, që Serbia e ka pranuar të jetë ambasador Amerikan në shtetin e tyre. Pra, është i rrethuar, Vučići në fakt është i rrethuar me miqtë e Kosovës. Andaj nuk ka se si të luaj ndryshe pos se si pon ata ati. Dhe me këtë është bezdisur fort edhe vetë Putini, i cili asnjëherë në asnjë moment nuk e ka pritur në takim më. Por joja është se kaq, sepse perëndimi ka interes që të futet në Serbi, me qëllim që me njëherë në muajin, mësë largu muajin qershor të 2025-ës të mbahet një konferencë ndërkombëtare për Ukrajinën, ku do t'i zyrtarizohen krahinat Ukrajinës e Rusisë, do Donjecku, Donbasi dhe Luganski, pra kjo është plani. Dheri sa Serbia të kaloi plotësisht në krahun veri Atlantik të NATO-s dhe të bashkimit evropian,
Po, pra një shkëputje të plotë dhe zyrtare nga Rusia. Por, ju e thate pak më parë, Putin duket i bezdisur, marrëdhëniet me Vučićin nuk janë më të mirat e mundshme, duke qenë se në çdo takim zyrtare dhe para disa ditësh në Moskë shkoi zëvendës kryeministri Vulin. Ka dhe një luftë të brendshme në Beograd. Rrezikon pushtetin, e rrezikon pushtetin Vučić pikërisht nga Vulin që deri dje paktën e ka konsideruar si krahun e tij të djathtë. Këtë pik mund të pajtohemi nëse, sepse, shikoni, politika ose diplomacia serbe, së është një hapo ose dy para të gjithëve në rajon. Sepse ajo ka ditur gjithmonë të luaj me dy apo tri agenda brenda një kohë. Dhe sa politika shqiptare e ka pas një drejtim, politika kosovare një drejtim, dhe sa Serbia ka lujt me dy apo tri agenda, ka lujt me agendën e bashkimit evropian, interesave amerikane në anën tjetër, interesave ruse apo kineze, e tjerë, e tjerë. Pra, të njëjtën kohë nuk ka luajtur vetëm një loj, por gjithmonë ka përdorë edhe një person tjetër të cilin e ka delegu në krahun tjetër. Tani në këtë rast e kemi Vučić që është i dëgjueshmi, i perëndimi, dërsa Vulinin e ka deleguar për të mbajtur kontaktet me Rusin. Në anën tjetër kemi një Dačić i cili e ka rolin rajonal dhe me Kinën. Pra, jemi të një diplomaci... Duket se i kanë misionet e ndara. Pa tjetër, janë rolet e ndara. Nuk janë këta serbët, mos haroni diçka që dallojnë nga diplomacia shqiptare apo kosovare. Kështu, sepse ata nuk janë vetjak. Ata delegojnë detyra dhe ndajnë detyra. Derisa funksionojnë si skuadër, domethënë, janë autokrat dhe dëshirojnë që vetë të i zgjidhin të gjitha dhe të marrin meritat për veten e tyre. Që i shkon në dëm të shtetit dhe agjendës shtetërore. Ju thatë që në tetor pritet që të nisë vjeshta kosovare të ndizen motorët e luftës. Çfarë do të ndodhë konkretisht? Si do të sulmoj Serbia? Duke ditur që... Atë vetëm Serbia, ne nuk dim detaje, e din ushtria dhe grupet paramilitare të cilat janë përgatitur që disa vite rresht në qendrën në thonjza humanitare ruso-serbe, cila gjindet në Nish, në aeroportin e Nishit, është një qendrë humanitare në thonjza, po është qendrë e trajnimit dhe inteligencës ruse, është e themeluar qysh nga viti 2007 në kone prezidentit Koshtunica, Vojislav Koshtunica. Dhe këto agenda ruse në rajon kanë vepruar dhe ndërvepruar nga qendra ruso-serbe në aeroportin e Nish. Pse po armatozet Serbia, zot Islam Niku, duke e marë parasysh edhe Serbia duket se po armatoset dhe po investon shumë në këtë fush, vetëm pak ditë më parë në nënshkroi një marrëveshje me Francën, bleu një flotë me avion Rafale, teknologjia e fundit, 3 miliard euro të investuara. Për çfarë do t'i shërbejnë Serbisë, dhe pse i kërkon me kaq shumë insistim? 12 Rafalët e blera nga Franca, të cilat Rafale kur dhe asnjëherë nuk do t'i ketë në dorë Serbia. Sepse marveshje është që pagesat të kryhet dhe pas pagesës e kryhet të filon dorëzimi i Rafalëve. Por duke ditur, duke pas parasysh, sepse fatmirësisht e njoftë mirë edhe politikën, por edhe gjendjen ekonomike dhe sociale në Serbi, po edhe në rajon. GDP-a serbe është ndër më të ultat në rajon, bazuar marë parasysh edhe borgjin publik. Për e marim parasysh borgjin publik, ajo ka shku në ikon 34 miliard dolar, borgj publik të cilin duhet të ashlyje. Dhe kjo po e shlyjen në këtë form duke dhe në koncesione, shembul Gjermanis i dha një
pjesë të servisë me një qendër Loznicën për nxjerrjen e eksploatimin e litiumit. Tani Francën e shpëtoi nga vetë Macronin personalisht e shpëtoi nga kriza financiare që tani po e pson Franca, duke i falur një shumë të konsiderueshme të mjeteve financiare, por edhe në ndërkohë do të futet edhe ajo në pjesën e territorit të Serbisë me territor për eksploatim të minerave. Se thoni që nuk do të marrë kur këtë avion? Nuk do të ketë mundësi me pas kur, sepse nuk i ka mundësi për pagesë. Por edhe po themi se Serbia do të marrë një borxh diku dhe do t'i paguajë për Arafat. E dini marrëveshjen të cilën e kanë nënshkruar me Francë? Pika e parë është që Serbia nuk guxon avionët Rafale të Francës të i përdorë kundër shteteve antare të NATO-s. Po. Pikë. Pra, ka përfundon. Për kënd po i mblen pra Serbia dhe nga kush do të mbrohet Serbia pos nga shtetet antare të NATO-s dhe NATO-ja. Nga Rusia, Kina, nga Korea Veriore, pra nuk ka logjike dhe nuk ka sens edhe këto rafalët të cilët i ka kontraktuar. Dërisa në anën tjetër, tre fishën e aeroplanve, luftarak SU-35, që është gjenerata e fundit e avionve luftarak, tre fishën e tyre do të blente me këtë shumë që e ka marë, vetëm për 12 copë nga Francë. Dhe do të kalojmë... Qartë, do të kalojmë në një tjetër zhvillim. Presidenti i Izraelit pritet që të vizitojë fillimisht Serbinë e më pas Shqipërinë më 11 shtator, ku do të takojë kryeministrin Rama dhe presidentin e vendit zotin Bajram Begaj. Çfarë pritet nga ky takim? Pra, pas takimeve në Serbi, ku do të takojë Vučić, vjen në Shqipëri për të zhvilluar takime dhe bisedime me zotin Begaj dhe zotin Rama. Zëja Fjori, e kam lejnë dhe guzoj të ju pysh juve e njësëq për qëfar po vjenë zotin Herzog? Ndaj po ju pysh. Apo e din shqipëme? Ndaj po ju pysh, cili është qëllimi i kësaj vizite? Bregdeti shqiptar do i kaloj në duar të Izraelitve si një projekt i marveshur i marur vesh kohë më parë paralelisht me projektin e Beogradit në ujë. Është një pjesë e Beogradit e cilë është duke undërtuar për rreth lumit Danub dhe është 100% investim Izraelit dhe projekti i tyre ka të bëj me zhvendosin e populatës izraelite nga Izraeli dhe Palestina për në bregdetin shqiptar dhe në Beogradin në ujë. Kjo është deklarat shumë e fort dhe do duja të mashtjelonit, ku e bazoni? Po, pa tjetër. Ne kim fillimin e blerjeve të para, bëjza, të bregdetit shqiptar nga familja Kushner, nga vëndri Donald Trump dhe Ivanka Trump. Dhe askush nuk ngriti as një pytje nga Shqipëria, as më pak as në ju mediat, se kush e mundësoj këtë transferim të këti teritori ka që letë të kë familja Kushner. Dhe a do të përfundoj me kaq blerje të tila? Unë ju them se jo, sepse të gjitha pjesët vitale të bregdetit shqiptar, si kur në kohën e Venedikut, sepse historia shqiptarve po ju përsëritet, si kur pjesë e Venedikut në kohën e Mesjetës, kur e ka pasën Lezhën, Durrësin, Vlorën, e deri edhe pjesët e ishujve të Greqisë, të njëtën pjesë, të njëtat pjesë, të njëtat vende potenciale me interes ekonomik dhe turistik, do t'i fusin në dorë dhe do t'i zhvendosin populata izraelite cila
është e traumatizuar dhe nuk ka mundësi të vazhdimit të jetës normale në teritoret e Palestinës për shkak të luftës dhe gjendjes ekonomike atje të vështirë. Pra, atë çfarë po e përjetojnë palestinezët të mos e largojnë nga mendja se në një përqindje të mirë po e përjetojnë edhe familjet izraelite, fëmijët e tyre. Pra nuk ka një jetë normale për ta atje dhe qeveria izraelite e ka pa të arsyeshme që zhvendosjen e tyre ta bëjnë në Bregdetin Shqiptar dhe në Beogradit në ujë. Pra nuk është një temë që nuk e kanë pasur izraelitët në mendje Shqipërinë, se plani B... Gjithse si do të duhet të presim 11 shtatorin për të parë se çfarë do të ndodhë konkretisht, kjo sërish mbetet në kuadër të konspiracionit, zot Islamniku. Ju nuk do të shqipni asgjë. Keni pa deri sot ndonjë që keni pa për Gjerat Kushnerin që do e blej jugun. Prap nuk do të shqipni asgjë. Më fatkesisht, Zoja Fiori, jam i ashpër dhe ngushta pak ma me zë kritik po flas. Po e kam nga pak edhe nga mlefi, sepse shumë qytetarë në gjumë atje. Shumë të pjezuar. Dhe këto gjëra nuk po i kristalizojnë. Do shtë edhe vetë mediat nuk po e ngritin si çështje si temë që do të duhej ta ngritë. Pa diskutim që mediat pasqyrojnë çdo aktivitet, çdo zhvillim që ndodh në vend dhe sigurisht që e kemi trajtuar, por thash këto deklarata do t'i lëmë në kuadër të konspiracionit, do të presim datën 11 shtator për të parë se çfarë ndodh. Kur presidenti i Izraelit të mbërrin në Shqipëri, se çfarë do të rezultojë nga këto takime? Një fakt historik duhet të më përmend. E kemi gazetarin Leo Mbiamrin Jaharova, gazetar izraelit, që ai ishte propozuesi i parë i krimit të shtetit të Izraelit në vitin 1935. Dhe ai propozoi sionistëve të asaj kohe Palestinën si territor pjesën e Ugandës dhe plani B ka qenë Shqipëria. Të e kini zyrtare, të e në dokumentit, të e në histori, të e fakte, nuk ka konspiracion të. Viti 1935 ka qenë plani B, Shqipëria të shëndrohet në shtetë të Izraelit. Por, Izraelitët kam pranuar më parë të zhvendosën një shtetin e tyre të premtuar në Thojza, se son në Shqipëri. Por, në rast se ka kryengritje arabe, shtu të da qenë planin, të komplet projekti i krimit të shtetit të Izraelit të zhvendoset në Shqipëri. Pro këta e ka ngritur këtë temë edhe në 2009, e keni publikimin e në Hazaret, e keni publikimin e shkrimit, qëfar nëse Shqipëria do të bëhej shteti Izraelit. Pro këta vazhdimësi e kanë në këtë plan edhe në këtë projekt, që unë vlerësoj se me këtë temë prapë do të flasim në qërëshorës e korekt të 2025 në realitet. Zoti Islamniku, ju falenderoj shumë për gjitha opinionet dhe informacionet që ndatë me ne. Internacion. Ditë të mbarë. Kalojmë në publicitet.